Fillojmë me një bisedë, po ashtu e cila do t'jetë online, por që krejtësisht në një temë tjetër do flasim për grevën e punëtorëve të hekurudave të Kosovës, të cilët pra kanë hyrë në një grevë 2 ditore si shkak i mos përmbushjes së kërkesave të tyre, të cilat i kanë pasur, e që kryesorja ka qenë rritja e pagës, që sipas punëtorëve nuk ka ndodhur apo vazhdon të jetë e njëjta qysh prej 15 vjetëve. Edhe sa do të vazhdoj, a mundet të rifilloj edhe një protest apo një grevë tjetër, do ta kuptojmë tash përmes bisedës me Florim Gjurifsin, që është përfaqësues i sindikatave të Trenkos. Mirëmëngjesi, zotri. Mirëmëngjes. Kënaqësi që po ju dëgjojmë, të lutem nëse mundesh me na tregu krejt zanafillën e kësaj greve, çu ka filluar dhe prej kur ka qenë kërkesë e punëtorëve rritja e pagës. Po, ju falenderoj mas pari për pyetjen në televizionin tuaj. Kjo greva e sotit është vazhdimsi e grevave të cilat janë mbajtur nga një muaj, dita e punëtorëve deri sot. Ka qenë greva e parë për 15 minutë që për 15 vitet që nuk është ngritur paga asnjëherë në të gjithë hekurudat e Kosovës, edhe në Trenkos, Infrakos. Është greva e dytë, pastaj që është mbajtur para 2 javë, ka qenë grevë një orëshe, edhe ajo ka qenë një grevë paralajmëruese për menaxhmentin edhe për bordin. E tani është kjo greva dje që kemi filluar në ora 8 dhe po vazhdon deri sot në ora 24, ku sot në ora 24 e përfundojmë grevën, e prej nesër në mëngjes fillojnë trenat me qarkullue në mënyrë të rregullt derisa të hanën të bëhemi të gjitha sindikatat e hekurudave të Kosovës, dhe pastaj shumë hopat se çfarë do të ndërmarrën në tërë. Sigurisht që do të jetë edhe një grevë tjetër pas kësajna. Veç derisa caktojmë datën se kur do të jetë ajo, edhe qatësinë e sajna, sigurisht do të jetë po besoj 2 ditë, po mirë po sigurisht do të jetë objekti i bisedimeve mes të gjitha sindikatave. Po, greva tash pritet, do të thotë linja të cilat kanë operuar deri tash janë dalur të tërat apo ndonjëra prej tyre vazhdon? Jo, të tërat janë dalur, të gjithë punëtorët, edhe trenat, edhe punëtorët në për objektet tona, në për vendet të punës që janë punëtorët në për vendet të punës, mirë po asnjëherë nuk është duke kryer shërbime, nuk punon, sepse është në grevë. A keni marrë ndonjë përgjigje deri tash se greva ka filluar çu dje, ha? Po, pe djeshit po s'kemi marrë asnjë përgjigje nga asnjë reagim. Jo. Presni që të ketë diçka të tillë? Të paktën të fillojnë bisedime, diçka, diskutime. Po, gjithsesi presim që do të reagojnë strukturat e larta të kompanive tona, edhe sigurisht që presim edhe nga aksionari që të reflektojnë këtë rrëndim, sepse ne jemi kompani e cile pronari joni është aksionari qeveria e Kosovës. Edhe kështu që ata, kjo që nuk po kemi mundësi për me ngrit paga është një marrëveshje e cila ka ndodhur në vitin 2018 mes të hekurudave të Kosovës dhe ish-ministrisë të atëhershme për me e bërë rehabilitimin e vijës hekurore. Tani vija hekurore që është nënshkruar kontrata në vitin 2018, është dashur më kryer në vitin 2021, tash është viti 2025 dhe plus do të shihet fundi. Ne nuk po gjenerojmë mjete për me mujt për me rritur pagat. Edhe kemi trashëguar borxhe shumë të larta, të cilat janë të papërballueshme për kompaninë tonë. Edhe gjatë kësaj kohe sa ka pas punëtorë që janë larguar prej vendit punës? Do thotë me vetdëshirë e kanë shkput kontratën? Po, janë të shumë punëtorë të cilët për çdo javë morëm kanë kërkesë për ose për pushim pa pagesë, ata që përgjejnë vetën në kompani tjera ku është paga më e lartë, ata po japin dorëheqjet para rrugëve. Kemi rastin e fundit, e kemi pas konkursin para 2 javë, është kryer konkursi, janë punësuar
pas të kusur njërin nga ta, automatikisht si e kuptoj për nivelin e pagës edhe dorëheqje, pare pas shpjegimisht. Po, për arsye për shkak të pagës solit, të marrë parasysh inflacionin, çmimet e larta, po besoj paga është jeta bëhet më e papërballueshme në fakt. Sigurisht, po. Dhe në qoftë se do të ketë diskutime, a prisni që të realizohen këto kërkesa të juaja? Po presim të realizohen kërkesat tona, veçanse nuk jetë kërkesat tona shumë të larta, na, mundemi për me po shumë kërkesa, mirë po kërkesë kryesore është edhe për momentin e vetme është ngritja pagës, sepse paga shumë e unë. Kjo do të jetë objekti bisedimeve të honën se çka do të ndërmarrim nëse nuk reflektojnë. Po. E çka do të bëhet në qoftë se nuk do të reflektojnë, do të vazhdojë kjo grevë? Gjithsesi, kjo pasi të përmbyllet sonte në ora 24:00, të honën do të bëhemi të gjitha sindikatat, do të marrim një mbledhje edhe do të caktojmë se si do të vazhdojmë me tutje, po sigurisht do të jetë, si se që thash, greva e radhës prapë për 2 ditë, edhe caktuar dita dhe dota. Po, a ka udhëtar të shumë të cilët të udhtojnë me këtë mjet transporte? Po, sigurisht, edhe atë kemi brengën më të madhe për shkak se po na dhimbë janë shumë udhëtar, sepse tash është kohë e temperaturat e larta shumë çaja ku brenga jonë më e madhja. Qysh mi jaftu udhëtar dhe qysh mi arsyetu udhëtarën, sepse na jemi të detyruar për me bëni grevë për shkak se kokat kemi shumë tërta. Po, ndoshta edhe përmes udhëtarëve, të cilët mund të bëjnë një lloj presioni, mund të bëhen diskutime të tjera. Të paktën edhe uroj që të reflektojnë. E mira është kjo që ka udhëtar të cilët duan këtë mjet transporti, edhe ju që keni dëshirë dhe vullnet për me punu aty. Faleminderit shumë për kohën dhe për krejt informata cilat i keni nda me ne. Kënaqësi që biseduam dhe uroj që herës tjetër të marrim lajme të mira. Shumë faleminderit. Gjithashtu.